Mirë, do të shohim pak edhe se si është konkretisht situata drejt për drejt në veri të Kosovës. Dhjetra qytetarë në fakt janë përgjigjur në thirrjen për protestë tek ura mbilumin i bërë në Mitrovicë, pavarësisht thirrjeve të institucioneve të Kosovës të mos ta bërë diçka të tillë. Këto janë pamjet edhe drejt për drejta që vijnë nga veriu i Kosovës. Thirrja për protestë është bërë përmes rrjeteve sociale dhe policia e Kosovës ka deklaruar se e njëjta gjë po përhapet nga persona të panjohur dhe nga profilet të dyshimta. Një protest e cila është thirrur nga persona dhe nga profilet të ndryshme në rrjetet sociale, si kurse ka bërë me dje policia e Kosovës, në mënyrë që qytetarët shqiptarë të marrin pjesë masivisht dhe t'i drejtohen nga Mitrovica e Jugut në drejtim të Mitrovicës së Veriut. Të janë edhe njërë tjetër, pamjet e drejtëve drejta që vinë nga ura e lumit Tibër.